Gatimi i kulaçit para syve të publikut është e veçanta e kësaj ngjarje në gjunaj të Prizrenit. Kjo po bëhet në hapjen e festivalit folklorik Hasi Jehon, organizuar nga Shoqëria Kulturo-Artistike Malsori. Në herën e 32 të këtij eventi erdhën të interpretojnë grupe nga shumë treva shqiptare. Synimi asaj çfarë bëjnë ato, sikur edhe i krejt festivalit, është ruajtja e traditave. I kultivojmë dhe t'i plasojmë në skenë vlerat tona të shikimisë shpirtërore, sepse janë identiteti jonë. Ne konsiderojmë që ato janë identiteti jonë dhe për këtë identitet ne duhet punojmë vazhdimisht në mënyrë që të abartim gjeneratëve të reja këto vlerat. Kur Hasi Jehon ekspozohen edhe ushqime tradicionale të gatuara në këtë zonë, e për shkak të asaj çfarë përfaqëson, festivali siç u bë e ditur u propozua për të hyrë në mbrojtje shtetërore. Për këtë tashti pritet drita e gjelbër nga institucionet qendrore në Prishtinë. Për t'i dhënë statusin e mbrojtur ligjor këtij festivali në kategorinë e trashëgimisë shpirtërore, besoj fuqishëm që brenda këtij viti pa deri në vitin e ri do të formalizohet nga ana e institucioneve, në këtë rast nga Këshilli i Kosovës për trashëgimi. Kjo e gëzoi organizatorin dhe i arriti ambicjet për ndërkombëtarizimin e festës së vjetër. Hapen shumë rrugë të reja, hapen rrugë edhe për të drejtu institucionit të UNESCO-s që të hynë mbrojtje dhe të UNESCO-s, pse jo. Më të mirët e këti organizimi kulturor që përfundon të shtunë e mbrëmat, do të shpërblejnë me mirënjohjet Malsori, Malsoria dhe Lahuta.